Mirëmëngjesi sërish për gjithë ju që sapo e keni çuar telekomandën tek ABC News apo dhe ju që po na dëgjoni nëpërmjet radios. Ora është 8:12 minuta. Ne jemi drejt përse drejti nga ABC e mëngjesit. Do flasim në këto momente për situatën e Covid, por për vaksinën. Britania e Madhe është shteti i parë që ka blerë 40 milion doza vaksinë nga kompania Pfizer-BioNTech. Do të nisë vaksinimi që nga dita e nesërme. Për të folur për situatën në Britani të Covid, kemi lidhje me Skype doktor Baki e Jupi. Doktor, mirëmëngjes nga studio ABC-s. Mirëmëngjes edhe juve. Tani, nga dita e nesërme nisë vaksinimi, janë 40 milion doza, që ka do të thotë që rreth 20 milion do të vaksinohen, pasi këto do të përdoren, janë do të ketë dy doza, apo jo, për çdo person. Ashtu, do me thanë, deri me tani, veç kanë arrit dikun afër 100.000 dosa, deri në fund të mujt, besojmë se do të kemi spaku 1 milion dosa, po në përgjithsi, kemi, qeveria ka kontraktu për 40 milion dosa. Doktor, tani normalisht nuk është se vaksinimi do ndodhë në mënyrë për njerë masive, ka disa faza, apo jo? Cilët janë të parët që do të vaksinohen? Ashtu, ka faza, po ka dhe grupe që do me thanë të pacientve, cilët janë krijuar në bazë të kritereve të moshës, po edhe të sëmundjeve përcjellëse. Në kategorinë e parë, apo në radhën e parë, vinë ata pacient, apo pleqë që jetojnë për shtëpit për përkujdesjen e pleqëve, dhe stafi që kujdeset për ata, për arsye se ata kanë qenë më të afekturit dhe atje ka pas mëse shumë të vdekje. Në kategorinë e dytë, apo në radhën e dytë, vinë mandej të gjithë ata të moshës mbi 80 vjeçare dhe stafi mjekësor në kujdesin primar dhe sekundar, mandej vinë të moshës 75 vjeçare me smundje përcjellëse, mandej të mosë 70 vjeqare, 65 vjeqare e kështu me radhë, për derisa plani është që të gjithë banorët e mbi moshës 50 vjeqare të vaksinohet si pjesë e kësaj fushate. Një gjë që më intereson, nga njëra kategori në tjetërën, ka distanca ditore apo distanca javore? Me gjast, ka mundësit këtë distanca javore, për arsy që ju e përmendet se vaksina e BioNTech Pfizer kërkon kushtet veçanta të transportimit, trujtjes, po edhe të administrimit. Kështu që kjo paksa ka me nga dalsu fushatën e vaksinimit. Mirë po plani veprimit veç është në vend, vaksinat e para janë distribuo dhe janë duke u rujtur në kushtet veçanta në rreth 50 qendra dhe aty do të shkojnë personat që janë në listë për të vaksinuar, për derisa në mënyrë oportune në ato qendra, po ashtu do të vaksinohen personat që janë në spital qoftë për takime, për shembol të klinikave, apo janë të hospitalizuar, kështu që do të targetohen këto grupe në mënyrë që sa më shpejt të arrihet të grupi tjetër. Doktor, a është parë provuar se çfarë efekte shkakton vaksinat të gratë shtatzën? Jo, gratë shtatzëna dhe personat nën moshën 18 vjeçare nuk do të vaksinohen në këtë fushat. Kjo është për arsy se studimet që kanë bërë BioNTech dhe Pfizer nuk kanë përfshi gra shtatzëna dhe të rinjë. Dhe për këtë arsye, licencimi është bërë, mirë po pa përfshi këto dy grupe të personave. Nga vaksinë, nga injeksioni i parë tek injeksioni i dytë, sa ditë duhen? BioNTech Pfizer do të ketë dy doza, si kur që thatë, në ditën e parë dhe mandej në ditën e 21, do me thënë 3 javë më vonë. Por derisa ne besojmë që një javë pas dozës dytë, personi do të duhej të ishte plotësisht imunizuar.
Atëre, edhe diçka, në qofë se një fazë e parë, konsumohet në Britaninë e Madhe brënda një jave. Këta do presin që të bëhet edhe doza e dytë, apo do vazhdojnë me fazën e dytë tek një kategori? Jo, vazhdojnë me fazën e dytë, mirë po mandej këta janë në listë për të thirë ashtu mandej si kur i bjën të tretët e kështu me radhë, mirë po vaksinimi nuk do të ndalet, përderi sa se cili grup do të përcjell dhe pres fazën e ashtu. Tani kam diçka që është shumë interesante. Britania zgjodhi pikërisht të vaksinë, të Pfizer dhe BioNTech, që janë dy kompani, njëra gjermane, tjetra amerikane. Por nuk zgjodhi vaksinën e Oxfordit, si shpjegohet? Vaksina e Oxfordit me AstraZeneca është veç duke në proces të licencimit. Arsyeja ka qenë të ofrimi i rezultateve të studimeve dhe niveli apo përparimi në kuptim të ofrimit dhe shikimit dhe studimit të rezultateve të studimeve që kanë ndodhë. Dhe kjo është vetë një arsye pse BioNTech Pfizer, nëse doni me quajtë ashtu, ka arritë në cake para. Përderisa qeveria nuk ka desh të rrezikojë asgjë dhe paraprakisht ka bler edhe doza të BioNTech Pfizer, po edhe të AstraZeneca's me Oxford, e edhe një sasi po matë vogël të Moderna's që është kompani amerikane. AstraZeneca ka një karakteristik që nuk ka nevoj të ruhet në kushte ekstremisht të ftohta, mjafton të ruhet në frigorifer normal. Dhe kjo do të bënte e shpërndarjen e vaksinës në mënyrë shumë masive. Nuk e di, dhe AstraZeneca është me dy injekcione apo është me një? Edhe AstraZeneca është me dy injekcione dhe ju keni plotësisht të drejt. Nëse, si kur që studimet paraprake sugjerojnë se edhe ajo është efektive, do të lehtësoj logistikën e rujtjes, transportit dhe dhënjes e këtyre vaksinave. Ajo që ka është më rëndësi të ceket është, se të dy këto vaksina kanë shfrytzu një smart technology dhe janë vaksina me vërtet shumë të mençura. Në kuptim të AstraZeneca's me Oxfordin, e mira saj është, si kur që thani, se posa ajo të licencohet, ajo do të mund të transportohet dhe jepet në kushte normale që do të mundëson edhe vendeve të varfra apo vendeve të nxehta, që edhe ato ta bëjnë vaksimin pas frikë se efikasiteti i saj do të minimizohet, do të zvoglohet nga kushtet e mbajtjes. Po ashtu, vaksina AstraZeneca me Oxford ka falur paraprakisht miliona vaksina për vendet e varfra të rendit të tretë. Kështu që është një me të vërtet një zhvillim shumë i gëzueshëm edhe shumë i pritshëm. Dhe në këto kushte, Pfizer BioNTech do të filloj të krijojë një variant tjetër të vaksinës që do të jetë më lehtë i transportueshëm apo për të ruajtur? Ka sugjerime se vaksina nuk është e domosdoshme me u rujt në ato kushte. Një grup i studiosve kanë sugjeru që ka mundësi që aja të arrujë efikasitetin edhe në temperatura më të larta. Mirë po, për derisa licencusi, për derisa regulatori këtu, e ajo do të ndodhë besoj edhe me autoritetin regulativ e gropian, për derisa ata nuk vërtetojnë se është ashtu, neve në duhet të përmbahemi kushtet të rujtjes ashtu si që BioNTech edhe Pfizer kanë sugjeru. A ka mundësi që ente private të kenë vaksinën? Momentalisht, me sa unë i kuptoj, jo. Për arsy se... Pra privatisht nuk e bëndot, e ka shteti. Me sa unë kuptoj, sigurisht se jo tani, vetëm shërbimi kombëtar shëndetësor, që quajmë ne këtu NHS, ka akses të kjo vaksinë,
për arsye të logjikshme se kërkesat janë aq të mëdha sa që qeveri të tëra janë rend dhe presin për ta marrë këtë vaksin dhe unë e kuptoj që sidomos fillimisht vetëm shtetet që kanë bërë ofertë apo kanë bërë kontrata do ta marrin dhe është pikpyetje sa ka me qene mundur që BioNTech dhe Pfizer të prodhojnë vaksina në mas në mënyrë që me e mbulu kërkesat. Dhe për këtë arsye, fushata mundet me marrë me gjatë se që ne kishim dëshiruar. Sa do paguaj një britanik që është brenda kategorisë për të vaksinuar? Këtu shërbimi kombëtar shëndetësor është falas. Do me thanë nuk paguan asë një cent. Pra, dikush që është i siguruar që ka paguan sigurimet shëndetësore ose që është shtres nevoj, nuk paguan? Nuk paguan. Këtu në Bretëritë Bashkuar, shërbimi shëndetësor është falas edhe ashtu, mirë po personat që kanë mundësi mund të kenë edhe sigurim dytësor privat, mirë po për vaksinim dhe shërbime primare, sekundare, askush nuk ka nevoj të paguaj. Organizata Botërore e Shëndetësisë pati një vretje drejt për drejt për autoritetet britanike dhe e vlerësoi si një nxitim të autoriteteve britanike për ta filluar vaksinimin kaq herët. Në të vërtetë ishte doktor Anthony Fauci, i Shtetit të Bashkuara të Amerikës, që sugjeroi apo nënkuptoi se mos autoriteti regulativ për banë dhe produkte shëndetësore këtu është ngutur në licencimin e tij. Jo, përveç Fauçit ka pasur dhe një personalitet lart të OBSH-s. Megjithatë pa rëndësi ka kjo. Nuk ka shumë rëndësi, por ka vretje nga njerëz të rëndësishëm që merren me këtë punë dhe institucione të rëndësishme. Cili është reagimi i qeverisë britanike për këtë? Dhe pse pati këtë lloj ngutje? Po gjithsesi. Nuk e di për tjerat, po e marr mend që ka, unë kam hasë në doktor Fauçin. Edhe qeveria këtu do me thanë, edhe autoritetet regulativ e kanë spjeguar atë shumë mirë. Arsyeja pse mbretëria bashkuar e licencoi këtë më herët është për arsye se organi regulativ këtu ka qenë kontakt të vazhdushëm me BioNTech edhe me Pfizer dhe këta kanë marë informata live prej studimeve që ata i kanë bërë. Me fjalë tjera, çdo fazë të studimit që ata kanë kry, jau kanë bartë rezultatet autoritetit regulativ, i cili të njëjtën kohë, po pak më vonë, i ka vërtetu të gjeturat e tyre. Dhe për këtë arsye, këta, nëse munde me shprekshtu, kanë qenë një hap për para. Dhe atë moment që këta i kanë pa edhe i kanë studiu edhe kanë qenë të knaqër me fazën e fundit, këta nuk kanë pas që ka me prit tjetër. Edhe i kanë licencuar për një herë. Por derisa për shembull në autoritetet regulative evropian, Tanzan ka me fillu ose ka fillu, besoj javën e kaluar, kjo veç ka ndodhë këtu, po ka ndodhë në mënyrë paraprake, thuajse. Në momentin që vaksina fillon, dhe brenda dhjetorit ju sa llogaritët të vaksinuar, cili ishte numri që kishit llogaritur? Ne besojmë se do të kemi spaku 1 milion vaksina deri në fund të këti. A ndimon kjo në këputjen e zinxhirit infektimit? Pra dhe në gjendjen e përgjithshme? Vaksina, mendoni? Po, vaksina. Vaksina nuk e prevenon, do me thanë, infektimin si të tilë. Mirë po, rezultatet kanë tregu se e bën rjedhjen e sëmundjes më të letë, dhe shumë pak persona nga ata që marrin vaksinën kanë rrjedhje të rëndë të sëmundjes. Do të thotë që ata bëhen asimptomatik? Ka mundësi që bëhen asimptomatik, po shpresa është që kjo vaksinë do të mundësoj dy gjë. Zbritjen e numrit të personave që kërkojnë hospitalizim, që kërkojnë përshkuar në spital, dhe numrin e personave që kanë komplikime fatale apo të rënda. Pra, uljen e vdekshmërisë. Por, këta persona që vaksinohen, ndërko
a mund të infektojnë të tjerë? Ajo është diçka që ne nuk e dim. Nuk e dim, sepse nuk e kemi akoma këtë lloj konkluzion. Po personat që e kanë kaluar Covidin, a do të vaksinohen? Po. Edhe personat që e kanë kaluar Covidin do të vaksinohen, për arsye se ne nuk e dim ende sa gjatë ne do të kemi antitrupat. Dhe për këtë arsye ne nuk e dim se sa gjatë do të jemi të mbrojtun nga antitrupat naturale që kemi formuar. Por derisa mënyra e dizajnimit të kësaj vaksine është e tillë që kjo nuk bën asgjë tjetër përveç se i përkujton organizmit dhe i tregon organizmit ja jap kodet në mënyrë që organizmi të krijojë antitrupa të tjerë. Dhe në rastin e atyre që kanë antitrupa, po për mund të kenë nivel të ulët për shembull, vetëm do ta ngrit numrin e antitrupave dhe do ta ngrit gatishmërinë e luftimit të virusit. Pra, nëse këta prap vinë në kontakt. Me sa kuptoj, doktor Bakiu, ne do mësojmë shumë më tepër gjëra mbas një viti apo dy vjetësh kur të jetë aplikuar vaksina. Absolutisht, sikur edhe me çdo vaksin tjetër. Mos harrojmë se koronavirus, COVID-19, është virus i grupit gripit sezonal. Dhe ne e dim se për gripin sezonal, ne duhet të vaksinohemi çdo vit. Po. Kështu që nën kuptimin nga ajo është që edhe kjo vaksin nuk do të ofroj imunitet afat gjatë. Do të kishtë qenë shumë mirë, po shpresat jënë të pakta. Mirë po do të ishte mirë që kjo të zgjatë të zëmë dikun 3 dhe në 6 muj dhe ashtu të në siel dherit e vire ashtu. Atë duhet të shumë se që farë të ndodhë. Dhe në pyetje të fundit, tani, ju jetoni në Britaninë e Madhe, mund të keni marrë shumë doke dhe zakonet aty vendi, por gjithsesi ne jemi shqiptarë dhe në fund fare mendojmë që vaksinimi duhet filloj me udhëheqjen, pastaj me popullin e thjesht. Si ka mundësi që mbretëresha Elizabeth dhe princi Filip nuk do të vaksinohen ndër të parët, por ju është lënë vaksinimi pas 5-6 ditës, pra jo të martën, jo nesër, por duhet presin radhën derisa të vinë. Si ka mundësi, domethënë? Britania e Madhe, dhe me thamë Britria Bashkuar, është një demokraci e pjekur, është një demokraci e vjetër. Kjo nuk do të thotë se nuk ka të meta, kjo nuk do të thotë se nuk ka mangësi, kjo nuk do të thotë se nuk ka dhe malverzime e këtë atër. Me sa ne dim, gjdo kush do t'i nënshtruat këti protokolli dhe këti planit të veprimit. Dhe si pjesë e kësaj, mbretresha që jo përmendet, është në bitë edhe dvjeqare, shtu që do të vaksinuat me nivelin e dytë, me listën e dytë, ku hymë edhe punëtorët shëndetësorë, si kur që jam edhe unë. Mirë po, unë kam të shtypjen se ata nuk presin një trajtim prioritar përveç asaj që protokollet dhe planet e veprimit e bëjnë. Kjo është oborin bretëror që ka marrë një vendim që të presin si gjithë britanikët. Ashtu unë e kuptoj edhe besoj se ashtu është mirë edhe populli e respekton edhe e qmon që edhe monarku e sheh vetën të barabart kur ne përbalemi me këso sfidash si ku që është kjo me COVID-19. Kjo është interesante, sepse në qofse në vëndet balkanike, ku pa dyshim, në vëndet ku jetojnë shqiptarët, udhëheqësit e thonë me fjalime, që ne jemi të barabartë, ne nuk ndryshojme të tjera, në Britani nuk është se mbretresha e çmendur, deri aty sa të bëjë fjalimet të kësaj natyre, por ama duke vepruar në këtë lloj mënyre, i ka vënë vulën në mënyrën se si e mbretëron. Dhe prandaj, pastaj, ne çuditemi si ka mundësi që britanikët, ai popull, ai cinik, ta doja ai shumë mbretërinë. Dhe janë gjëra të tilla që futen në traditën e këtij vendi. Ndërsa në sultanatin e Shqipërisë qarkullon fjala që sultani e ka bërë tashmë vaksinën. A e kupton se ku jemi apo jo? Unë nuk jam nuk duhet të matroj në këtë lëpër. Po si njeri i thjeshtë dhe një mjek, unë jam shumë, kam shumë pasion për drejtësi, kujdesi shëndetësor dhe qasja në shërbime shëndetësore është një prej drejtave primare, universale, humanitare. Dhe çdo
zhvatje e këtij procesi, çdo denigrim e këtij procesi e rrëmon demokracinë, po edhe besimin në sisteme politike dhe në klasa politike. Andaj është më rëndësi, sidomos tani, që klasa politike, po edhe punëtorët shëndetësor, e sidomos edhe ju mediat, e unë i di se mediat në Kosovë dhe Shqipëri kanë luajtur një rol jashtëzakonisht pozitiv dhe prominent, të vazhdojnë të ndikojnë në masat e gjëra, po edhe në klasën politike dhe në klasët tjera influencuse, që të sillen me përgjegjësi, me vigjilencë, që të mos harrojnë se vaksina është një prej mjeteve që neve na ndihmon, po është shumë rëndësi që neve të përmbahemi masave restriktive në mënyrë që të zvoglojmë numrin e të smurve, numrin e njerëzve që e ngulfatin sistemin shëndetësor, e ajo që ka është më rëndësishme, të zvoglojnë numrin e fatalitetit. Falenderoj shumë, doktor, të uroj gjithë mirat edhe për mesazhin e fundit që sapo përcollët. Faleminderit.